shqiptarë nëse janë të shqetësuar për këtë pjesë dhe siç mund ta shihni edhe në deklaratën e sotshme mes SPAK-ut dhe policisë kishte një fart tensioni dhe mendoj se do të shohim se çfarë do të ndodhë, por me këtë lloj dekonspirimi ose kush e shiti Dumanin. Dumani po shiste grupet kriminale, po në të vërtetë u shit ai për t'i treguar grupeve kriminale që duhet largohen. Po, koha kishte diçka për asaj. Kemi një informacion të fundit, njëri prej personave të cilët është i akuzuar dhe i shpallur në kërkim si i përfshirë dhe porositës, bëhet fjalë për ngjarjen për cilën shpjegon Nureddin Dumani se ka marrë një porosi nga Florence Çapja, Vis Korçari, Bled Munça dhe Elio Bitri që të vriste dhëndrin e ish-kryetarit bashkisë Elbasanit, Sokol Sanxhaktari, në shumën prej 200.000 euro, pasi ishte lidhje e SUL Çelës, dhe ku Dumani shpjegon me detaj, më shkruan në numrin e punës të emisionit Uniko, një person i cili thot se është Florence Çapja, po? Dhe thot, ai thot Florence Çapja po? Aktualisht, po ndjek emisionin live, po? Dhe çfarë numri është Dubai, është numri shqiptar apo dhe thot që unë këta persona në jetën time kur nuk i kam takuar. Dhe këta persona thot asnjërin prej tyre as kanë folur dhe as i kanë parë asnjëherë. Ka fjalën për Nureddin Dumanin dhe për Enrik Hoxhë. Ato pra është, që ka dëgjuar. Vjen mesazhi nga as nuk kanë folur në telefon dhe as nuk i kanë pretenduar që është Florence Çapja. Tani mund të jetë se është Florence Çapja. Dhe Florence Çapja është në Dubai. Po, është zyrtarisht, autoritetet kanë... Ishtë kërkuar njërë ekstradimin? Është kërkuar zyrtarisht nga SPAK, nga SPAK u i ka kërkuar Ministrisë të Drejtësisë dhe Procedurave, dhe Dubai, po themi Emiratet e Bashkuara, kanë refuzuar të kthejnë përgjigjen. Në fillin e kanë bërë ndalimin e ti, pastaj nuk u kanë kthyer më përgjigje autoritetet shqiptare, dhe ai sot gjendet i lirë. Është i lirë dhe informacionet që un kam edhe po kështu ka investuar dhe vazhdon një jetë lirë në Emirate. Ndërkohë, Beci, çfarë ndodh me dëshmitarët nëse kanë marrë statusin e dëshmitarit mbrojtur? Dumani po themi dhe personi tjetër si quaj? Henrik Hoxha. Henrik Hoxha. Së pari nuk duhet ishte bërë pazar që të dieshin emrat e tyre. Ajo, mere i verse, po të goditë. Jo, jo, po si mere flasim në Paris. Po. Duke folur për gjithë operacionin, ne duhet të flisnim sot krimi organizuar pësoj një goditje, apo jo. Duhet të flisnim a e si prokuroria në nivelin e duhur të mbledhjes së provave, të kryerjes së masave të sigurimit, të fillimit të një hetimi të mbar, dhe a do kemi të bëjmë goditje e cilat do të cënonte krimin organizuar, apo do të kemi bëjmë goditje të cilat nuk është se prekin direkt sferat më të larta të krimit organizuar. Përsa i përket dëshmitarëve të mbrojtur, është e rëndësishme të theksohet që është fillimi një hetimi. Pse? Sepse çdo fakt, çdo rrethan, çdo e dhënë, të cilën ai mund ta japë dhe për arsye të tjera personale. Çdo dëshmitar do të verifikuar se ai mund ta jap dhe për arsye subjektive. Ai mund dali thotë më ka thënë filani mund fuzi çdo njeri. Ky është fenomeni më kryesor i cili është më delikati sepse shumë nga penduesit. Një pyetje kam Beci, nëse vërtetohet që ai ka gënjur për një nga gjërat, po themi. Atëherë prishet marrveshja. E humb statusin e personit mbrojtur. Gjithmonë pra që të marrë statusin e personit të mbrojtur dhe ai të mbrohet, duhet që çdo gjë që ai ka thënë të jetë mos ketë asnjë rezervë, asnjë shtrembrim të fakteve dhe rrethanave që paraqen. Pra çdo mashtrim po themi i humb atë me përbetim që un po ju tregoj të vërtetën. Kjo është me provueshmëri të rrethanave dhe fakteve dhe indicieve. Po në rastin e policisë ka qenë Elbasan, ajo që është arrestuar, ka qenë seksion të vrasjeve. Në këtë fund e Leonard Palushi. Ka qenë Elbasan Leonard Palushi. Imagjinoni se mendohet se është arrestuar për ngjarjen e Elbasanit, për bashkëpunimin që ka pasur me grupet e Elbasanit. Detajet të cilat asnjëherë nuk do na çojnë gjykimin. Mos ka qenë atje kur hyri makina. Historia e jo nuk është. Duhet të kemi të përpara, jo në 2019. Se flitet, kjo pra është historia e informacionit, e dekonspirimit, e mbrojtjes. Ti e bindur që ka dekonspirim këtë sabi? Pa tjetër. Po ti është, është e rëndë Blendi, në fakt që një funksionar kaq i lartë i policisë që merret në mënyrë drejt për drejt me krimet, të arrestohet sipas po, grupeve. Rall në botë, jo, po ke arrestuar për rastin. Po, është e rëndë kjo tregon. Patjetër, po nuk është kapje të shtetit, kapje të strukturave. Prandaj them që sot ata kanë aq shumë para dhe aq shumë fuqi nga njerë. Sa mund të blejnë njerëz të caduar, puna është mos e kenë dhe më lartë se sa thjesht policia. Dhe kjo është sfida, dhe kjo është problemi më i madh se një person mund të ketë. Kemi në i komend tjetër, po? Kemi dhe një tjetër, sepse Nureddin Dumani atë ditë është sjaruar një gjë që ishte pikpyti, atë ditë që është plagosur, i është